Në Shqipëri gjithë një e më shumë porritet shqecimi mbi përfshirën e të miturve në vepra të ndryshme penale apo përdorimin e tyre nga grupe kriminale. Autoritetet policore raportojnë se numri më i lartë i të miturve të dyshuar si autor paracitet për vjedhje, shkelje të regullave të qarkullimit rrugor dhe prodhim dhe shqitje të lëndëve narkotike. Numëri këtyre veprave penale në 5 vitet e fundit paracitet me një kurb me ullje ngritje të leta, ndërsa në total registrojë në afërsisht 1.700 vepra penale në vit për moshën me përgjësi penale nga 14 dhe në 18 vjeç dhe afro 300 vepra penale në vit në në moshën 14 vjeç. Një pjesë e mire rasteve të identifikuar dhe të mbështetur në Komisarit e Policis janë raste për sëritës. Do të, të thotë ka disa probleme që qalojnë nga momenti i parë identifikimit dhe e intervistimit në komisariat deri në momentin që ai bëhet përsëritës dhe më pas një ritur i i cili kryen dhe pra penale. Ekspert ligjore shojnë fenomenin e përsëritjes së krimeve nga të miturit të kësielja e drejtsis, shoqëris dhe familjes në tyre. Tendenca është që uh, ata të mitur të cilët uh, vuajnë dënimin në për institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale, To janë të prirur që të jenë përsëritës për shkak sepse nuk ka trajtim të nevojshëm. Në janar të vitit 2018 ka hyrë në fuqi kodi drejtësisë penale për të miturit që i vjen në ndim të miturve në konflikt me ligjin. A i parashikon donime alternativ dhe vetëm si mas të fundit donimin me burg për vepra penale ndaj të cilave parashikohet minimum i 7 vjetë heqe e lirie, por edhe në këtë ras para prijet nga disa kritere. Edhe në komisariate Pra në disa të, të Shqipërisë, në disa bashkitë të Shqipërisë, në përshikur hapsira misore, ku në të revistohet i mituri, qoftë dëshmitar, qoftë edhe i mitur, pra në që është dëshmitar një vepër penale, apo kura i ka kryrë një vepër. Dhe kjo do të filloj më vonë duke mbështetur gjithë komisariatet e, e policisë, por duke mos bërë më intervista në komisariate, duke hapësira miqësore, por duke ofruar ndonjëherë edhe asistencë sociale në përqendrat ditore të shërbimeve sociale pranë bashkive. E për te i ligjeve për të cilat ekspertët thonë se janë të mira, ka edhe problematika që lidhen me njohjen dhe zbatimin e tyre nga institucionet. Por problematika qëndron te kapacitetet apo tek burimet njerëzore. Individët apo nëpunësit të cilët merrem me drejtat e fëmijëve, nuk kanë informimin uh, lidhur me këtë legjislacion. Kemë një grup të saktuar uh, prokurorësh të cilët nuk janë të mirë informuar për këtë kod, uh, shkojnë me masa uh, shtrënguese. Autoritetet zyrtare thonë se miratimi i kodit të drejtësisë penale për të mitur është pasuar me strategji të posaçme ku janë parashikuar trajnime për gjyqtar, prokuror dhe punonjës të policisë, pasi ata duhet të jenë të dedikuar për të miturit në konflikt me ligjin. Ekspertët vënë se kjo kategori e të miturve vjen nga familje me mjaft probleme sociale. Plani i mbrojtjes së fëmijëve nuk përfshin vetëm fëmijën. Dim që indirekt përfiton fëmia, por gjithë ndjekët do të jetë familja, punësimi, strehimi, ndjekja uh, e paketave të shërbimeve të prindërimit, sepse flasim për grupe vulnerabël dhe grupe vulnerabël hasin pranimin e varfërisë ekonomike ose familjet e cilat janë në një cikël vicioz, Pra familjet të kanë qënë të dhunuar problematike në të shkuarën e tyre për në disa gjeneratave, për në disa brezave. Autoritetet thonë se po i kushtohet shumë rëndësi bashkëpunimit me zbashkive, policis, shkollës, komunitetit dhe familjes për të rritur vigilencion për parandalimin e kryeres e veprave penale nga të miturit, por edhe integrimi dhe rehabilitimin kur ndajti aplikohet dënimi alternativ. Punojës e botës e fëmijës, i cili e ka, par ka parashikuar ligji për dratën bëjtën e fëmijës, garanton dhe siguron edhe menaxhon rastin që nga vetë fëmia, identifikimin e, e rastit, qoftë edhe të, tek mbrojtja e familjes. Pra duhet të siguruar një paketë le të themi të tër. Një nga problemet që është sot në Shqipëri, që është evidentueshme, është mungesa e ligjore. Dhe nuk e kanë absolutisht ë uh, informacionin se deri ku shkojnë uh, masat apo çfarë uh, pasojë është rëndë, ka një mitur që është pjesë e një vepre penale. Një prej krimeve për të cilat ka rritjet raportimeve si pas të fushës është dhe aji abuzimeve seksuale, shantajit e tjerë. Trajtimi raseve të abuzimeve seksuale është një, një nivel, po themi, raportimi ka qenë në rritje, pra kemi më të i për raset të raportuar, po jo se ka qenë raset të cilat nuk kanë egzistuar ose është tuar numëri, me ndohë që aty kanë qenë. Nga njëra anë është risi që të pak të njëzit kanë po pëndrushon qase dhe po marin gudzimin të raportojnë, por në anën tjetër që farë ndohë pas raportimi. Autoritetet zyrtare thonë se ka disa zhvillime pozitive në këtë drejtim. A shkërkuar dhe një të të një platformë ku gjitha ministrit të marrë për, në të ketë një plan konkret vetëm për viktimat e dhunës dhe abuzimet, sepse kjo është vetëm një fushat prandaluese ku të gjithë marrin të identifikojmë në të drejtësimin identifikimin në nëpër shkolla, në për komunitete. Ekspertët nxisin strukturat shtetërore për ngritjen e institucioneve të riabilitimit për të miturit në konflikt me ligjin, për më shumë burime njerëzore dhe buxhet gjithashtu dhe në strukturat aktuale, si dhe për fundimin e dhomave miqësore për të miturit në të gjitha komisariatet e policisë së vendit. Një i mitur sot është më i mbrojtur ligjërisht se sa 2 vite më parë kur kryen një krim, por ajo që synojnë të gjithë aktorët të arrin, lidhet me parandalimin e krimit dhe rehabilitimin e të miturit pas kryeres të ti, procese për të cilat ekspertët janë kritik të pakton për momentin. Për zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiran.